Ndodhem në Liqenin e Shkodrës, në pjesën që është në administrimin e bashkisë Malësi e Madhe. Nga vëzhgimi bërë këtë të hënë, rezulton se krimi mjedisor i shkaktuar në këtë zonë është jashtëzakonshëm, kjo për shkak të depozitimit të shumtë të mbetjeve dhe inerteve. Depozitimi këtyre mbetjeve vijon prej vitesh, por deri më tani institucionet përgjegjëse nuk kanë bërë asgjë për zgjidhjen e këtij problemi. Në fshatin Gril të bashkisë Malësi e Madhe, ndotja e liçenit të Shkodrës është një problem shqetësues. Mbetje urbane, goma makinash, kafshë të ngordhura apo inerte të ndryshme vijojnë prej vitesh të hidhen në brigjet e liçenit. Ndonë se bashkia Malësisë së Madhe ka marrë disa herë paralajmërime nga inspektorjati i mjedisit, sërish nuk është marrë asnjë mas për pastrimin e kësaj zone, e cila ndodhet jo shumë larg shtëpive dhe afër autostradës Shkodër-Hanihotit. Qarku i Shkodrës njihet për pasuritë e shumta natyrore si liçeni, lumi buna dhe drini, por të gjitha këto pasuri natyrore ka rënë prej dëmtimeve të vazhdueshme, ndërkohë që institucionet përgjegjëse deri më tani nuk kanë marrë masat e duhura që ky fenomen të mos përsëritet.